Se sonho de... Chora do você. Hã? Hã? Caldas, amor. Caldas, me diga. Mas ele logo é que ontem também caldas? Pô, é, segurei. Ok. Estás de fronteira, onde está Deus? Avô? Há uma maneira de dormir, de dormir, ao juízo, para que lanchou. De dormir, pô, de dormir. Ah, pô, há? Diz o outro, de hoje, até de dormir, ok. Quem é ele a nível homem, Duca? Pô, de dormir. Ok, aí de estranho, deixa eu. Já, eu meto a 4 euros, não tinha estado a febre. Ah, pô, ok. Ah, não vai ser menu, e mulher, não era, pime de chai? Ah, não, fazendo dinheiro. Por onde está? Lê essa de escola. Me boca, se usa aquele. E ele, boca de ar. Boca de ar, lá? Boca de ar, fazama. Tchau, está. Boca de ar, fazama. Chão boca, não? E eu, pô? É bana man, que arde-me ruga, santo. Tescona, tescona, mangese, programa mangese, que arde-me de marómia. A rua é mal mira, em geral. E a baixa de mira, se é no estolo, tinha havido em punas. Ela não era no estolo, pô. De boa no mundo. Estás a estou em burra. Mir vendjasi. Edhe njerë, mirë se na vini në studio, shkus në rumë, nuk janë më lira, po asë automekanikë, se dhe si automekanikë e një vesh. A po shkru në e kuna? Ha? Jo, veç shto e di që se e kom pasë potin. Mirë, këta e më vlezrit mëziu, njo po në mungën. Jo, më së të mungu, po njo është të najtë me naunën. A po, a? Me naunën. Jo, nuk po të regojnë drejtë kikë. Unë do të regojnë drejtë se orë një qikë dhe kanë reqë kërën. Po? Në nga ra është tonën edhe aty në i ka morë, e kemi njëgë motorë, asë të kemi gjithë për jadisët, edhe bojmë apel, ku është në sheqë atë qikën, që ka në i ka qunë një vlo, në lemërë. Në po, a? Po, është të vlemë. Në shumë, këto dhe tjenë në Prishtina? Këto dhe tjenë në Prishtina, po? Po, po, po. Ku për janë manajtë ma shumë, Prishtina, në Zvisër? Ja, dhe me thonën jashtë në përëvru, vetëm kur kem mbramje, punë, fejës, ose diqka, se më shumje në kësajtë. Ok, mirë, tash e vëzën mëzive kam përgatit një spot, dhe të shohim fillimin ati spoti edhe pak, po, sot i spot është kë, që i bëni? Kë, është dikun vëlla punë duke që dhe është dhe. Pest. I pest, ja, ok, pas të bukë. Po, se thash ati më mirë, të thujnë të se me bëmë në pest, a i thujnë një kotri të një. Apo qesin rren. A të vëshojmë njërë spotin. Që pa temin konga Falma Naj Sava? Po, Falma Naj Sava. Falma Naj Sava, të shumë spotin e pas të këthejmë i studio e foli për ta. Se vjetë ma herët i këna nejt gotë i këna qitë. Apo, a? Po, po. Ali shumë mirë. Apo, a? Një e dreshën, a? Me njerë si dëllët me garajës. Mirë, jeni 5 vlasën në vlonë që i knoni. Po. Mirë, a keni edhe nëjë vlatë tjetër, a diqka? Po.
Po, i kena edhe 4 motra. Edhe 4 motra? Po, aki dhe ne o tjetër, pa të që shkarë dhe ideja me knu gjithë? Ja. Me knu, mu marrë me muzikë? Nuk o puna që ka ardhë ideja, po do me thonën veç o konë ideja, po këna lindën. Okej, do me thonë në ditë për filimit, ta s'ke të mujtë me ndru, mu bo mjeka të diqka. Jo, në trashegim, po. E kemi pravu drejtë e bo për mjek, po do fke shumë e mësue. A po, a? Ba kalaj me knu. A ju krahasojnë të shpesh me motrat Mustafa? A? Me motrat Mustafa, a ju krahasojnë shpesh? Po. A keni knu në erë bashk? Po, po, kemi knu. Po, kemi knu. Okej, sa janë ato? Ja, të ola në kanë muqë, ato janë tëtë në. Qo është në tëtë? Po të ma. A po, a? Po, në kanë muqë. Po më që ti edhe 4 motra, mi marë boni në unë. E atërë, të rëna i mujna. Unë i ata. Mirë, tash jo, të erdë vera, e keni qitë spotin, me këtë spot me ndoni normalisht edhe tash me dalin treg edhe normalisht tash mu bogati për sezonin, po? Ashtu, për albumin e ri, për sezonin, na... Ku performoni ma shumë? Jo... Në për Evropë? Ja, gjatë kohës të pushime u këto në Kosovë. Në në Kosovë? Në Lqenë, Shqipëri... Macedoni, Shqipëri, Në Lqenë... Gjdo venë ku kohë Shqiptarë, jenë atë... Jenë atë, dhe më thonën... Me lindë dhe njera, kështë bu nëj pun tjetër? Më lera, diqka. Jo, me lindë dhe njera, kështë bu muzikë. Po, jo, ja. Po, këto kemë trashigemë, dhe më thonën... Kjo nuk o puna që... Shtynë dykush me zërë, shamë. Po, po, në nga dhe në nga, në nga përshëndesëm shumë. Po, a, në nga përshëndesëm dhe nga. Zemra, e dojnë në shumë. A, po? Shumë e dojnë. Mirë, falënderit shumë që ishit me ne. Ju dëshurëm shumë sukses. Pse, ku po shkanë ti? Ha, po, kem një bunë që atë. Jo, unë e s'pëshkoj, po ju pëshkoj. Ju pëshkoj. Jo, prit halo, për ja. Pash bëskin e i puna, dhe më të paskohë. A, po kalën i mirë. Kalën i mirë. Jo, në mundë me nga një. E përshëndesëm shumë televizionin Klan. Shumë e përshëndesëm, gjithë teleshikust televizionin Klan. E përshëndesëm, jeni shumë të mirë. Falënderit shumë. Falënderit shumë që ishit me neve. Edhe ju dëshurojmë sa ma shumë sukses edhe në sezonin verur. Tash mësu lodhë një shumë. Jo, ma në 5 vetë. Ma në puna sa hura. 5 vetë, a mu lodhë, dikush, dikush pëshan. Po. A i keni edhe ju si shqiptarë që, a i kipa kur jonë si bon bi 4 veta, 4 rinë, këshyrin, njoni punën. Qashtë. E keni qashtë edhe qashtë. Qashtë edhe qashtë. Edhe i kalzojnë qa me bu. Jo, dhe është e vërtetë se unë dak ne përpura këta ungjen. Ne, se ju shuën instrumentë, po dhe më thonë ullin rrinë. Po, okej, mishë. Këta ishim të lezit mëzeu, e tash është koha për gazetat tonat për desime. Shkojme njerë.